Me sheku ju skuq nga gjaku, po kur nuk u shken, por qëndroj krenar mbi balin e shqiptarit. Ky plis autokton i trungut i lirë, ky simbol i shqiptaris, e vunë në krye burat e vëndit e të kuvendit, burat e pendës e të pushtës, shkelqeu mbi shtatin si malë të bajamcurit, i drisë se ferit e i sa bonetinit. U dha zemër burrave në kuvendin e Prizrenit e të Junipit. Ky plis i shtoj burërin a Zembegis, trimrin shot Galicës, e i dha nam Selman Kadris që mori hak për vlezër e mod. Sa krenar rinte mbi shtatin si shkamë, të atem jasharë. Këpëlis i barë, si borë mbi bjeshë, me flamurin kuqëzin e balë, ushtoj patriotizmin trimave që me besa besë luftuan për diri e pavarësinë. I kishte hije që banit kër i bënd të fyrë, i kishte hije vargut të malsorve kër posit një ndivavët, i bën të krenar krushqit me bajrak, me tirë që gjamadona. Ky plis i bekuar, i shtoj bujarin sofrës, të shtruar me buke kryp, rrethuar me musafir ullë kam kryç në kund. Pa plisin e bardh nuk ka jeshi i valin, nuk ka as fuqi kanga me lahu të qiftelit. Po qëfa i pati këj plis, që ndër shekuj ishte hal në syrë gjaksorve, që hodhën gure plumë bite, a thua pse ishte i bardh, a thua pse kërkon të liri, a pëse u rrenin shqiptarin e plis ju a vërdbon të syrë. Këj plis, u ruajt brez pas brezin e trojët tonë e t'nikit, e ruajt edhe poqarin e Stambol. Po sët kush do t'a ruaj këtë plisë? Hej, rini, ku shkoni? Kujt po jaleni trojët shekullore? A thua përse o dherët gjakë me mija vjetë? Ku po i leni nana të babalarët? Ju për shkoni, kujt për jaleni Kosovën, po këtë plis kush dhe të baj? Plaku me lot në sy? Jo. Kthehuni mos i knashni ata që deshtën të nashfarosin. Kthehuni mos shkoni atje ku do të humbë një gjuhë e komë. I kemi shumë borë gjatë vajët, dhe mos harroni, gurë i randë peshon veç në vend të vetë.